Të dashur miqjat, e kemi tek emisioni Kthimit e Zotit. Sot do të flasim për një temë bulimi i tëmetave, ku do të shohim peshën e madhe që ka bulimi i tëmetave tona për njëri tjetrin dhe njëkohësisht do të mësojmë për ndëshkimin e tyre në rast të përhapjes së tëmetave tona. E për këtë temë do të flasim me një hoxh i cili vjen nga Lugina Preshevës, hoxhën e nderuar Vesim Avdiu, të cilit fillimisht do t'i dëshirojmë mirëseardhje. Mirëseardhje hoxh. Mirësi vjen. Hoxh, kur flasim për mbulimin e tëmetave, çfarë nënkupton kjo në fakt? Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falendrojmë Allahun. Salavatet ja dërgojmë të dashnit ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe të gjithë ndjekësit të rrugës së tij. Mbulimi i tëmetave, me fjalën tëmet nënkuptojmë një person që ka bërë mëkat, edhe ai mëkat është emet e çdo personit. Mirë, po është mëkat që është personal edhe është turp që t'i shfaqet ai mëkati, po mërparësisht është mëkat i pamoralshëm apo mëkat i vjedhjes ose. Po ka edhe njeriu ndonjëherë tëmeta që janë fizike edhe që janë personale, janë private, që duhet të ruajt ato vetë personi, po edhe të ruajt mos t'ia zbuloj njëri tjetrit nëse dim për dikënd, nëse ka ndonjë tëmet për shembull. Të fjala e mëkatit personal, ku e thëmë qështje gjërave të cilët jënë të pamoralshme, ose vjedhje, ose rrenë, ose këto jënë mëkate që për neve logaritën mëkatet më dhaja, edhe normal që nëse i bon njëri ju edhe ndijet keqë dhe penduhet për ato është mirë njëri ju që të ruhet edhe mos t'i shfaqë ato, për asije se Allahu jep hapësirë për të penduar. Ato gjërat të cilët janë tmeta, të cilët nuk janë mëkate, mirë po i llogaritën si tmeta, sigur se tmetat fizike që kanë njerëzit, zakonisht shfaqen në mes burrit edhe gruajs, zakonisht kur bëhet një ndarje në mes burrit edhe gruajs, ndodhë që të ne ja zbulojnë njëni tjetrit. E kjo është që duhet të ruhet ki sekret ose ti ruhet kjo privatësi edhe mas ndarjes ose mas tekjes ose. Apo personalisht për shemë dhëmë ata personat të cilët janë imama dhe miren me pasrimin e kofomave, edhe në kofoma njëri u shkas shef, në më thënë shef gjërat mira, shef gjëra të këqia, gjërat e mira u shmirë njëri u që ti përmend për shkak mësimit këshillës, kurse gjërat e këqija është mirë që njeriu t'i mbulon atina, por arsye se është një privatësi ose është një emet që i him në hakat i personit nëse ja zbulojmë atë emet që e ka emet fizike. Po kur jemi te kjo temë, kemi edhe një emër të Zotit i cili quhet Esetar, kuptimi i cilit është mbulues i tëmetave. Si kuptohet kjo më konkretisht? Allahu ka emër të bukur, edhe ka thonë pejgamberi alajhissalam që ta lutim Allahun me këto emrat e bukur. Edhe për emrave të bukur të Allahut është Es-Settar. Es-Settar është mbuluesi i tëmetave. Kështu që derisa Allahu subhanahu wa taala ja kanë vesh vetës një emër të tillë, atëherë duhet ta kuptojmë se diçka është e shejt mbulimi i tëmetave. Se derisa Allahu i mbulon tëmetat e njerëzve, tëmetat e krijesave, tëmetat e robëve, të muslimanëve, të besimtarëve, atëherë duhet ta dimë që edhe na duhet t'i mbulojmë ato. Edhe me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Allahu është i turprushëm. Edhe është i mbulon tëmetat. Në më thënë el-hayy, emri i Zotit, edhe Es-Settar që i mbulon tëmetat edhe është i turprushëm. Edhe e don edhe turpin edhe mbulesën e tëmetave në çdo gjë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vazhdon pejgamberi alaihi wasallam thot: nëse dikush për juve pastrohet, atër të mbulohet. Qysh kuptohet ki nëse dikush pastrohet e të mbulohet? Jo gjatë pastrimit, se njeri jo gjatë pastrimit duhet pa tjetër tjeti zbuluar, mirë po në momentin që e krinë pastrimit, mbulohet më njëherë. Pse? Të ketë turp prej Zotit. Mos neje në gjengje të cilës sikurse kur ka qenë duke u pastrua dhe jashtë pastrimit.
Kjo është prej edukatës edhe prej turpit që njeriu duhet të ketë ndaj Zotit. Një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: "I dërguari i Allahut, kam qef të nei zbuluar të shtëpia. Mirë, po s'është askushi, as gruaja, as fëmijët, veç vetë që më dhom. A bën unë me nejti zbuluar, sikur njeriu që është duke u pastruar?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Allahu është i turpërueshëm, edhe ai është më meritori që turpërohemi prej tij." Kështu që kjo është që duhet të kuptojmë se Allahu është i turpërueshëm edhe është mbuluesi të metave, që ne duhet edhe nëse qëndrojmë vetëm të mbulojmë të metat, mundohemi të mbulojmë të metat që Allahu të na mbulon ato. Po që shpeshtrohet pyetja pse Allahu na mbulon të metat dhe deri kur, në çfarë kohe? Allahu subhanahu wa taala na mbulon të metat neve shumë. Nëse marrim kohën, nuk mund ta kufizojmë një kohë. Për arsye se dikujt Allahu ja mbulon një vit një tmet, dikujt ja mbulon 10 vite, dikujt ja mbulon 20 vite, 30 vite. Mirë po, na duhet ta kuptojmë që Allahu subhanahu wa taala e mbulon tmetën e një robi të tij derisa e shef që ai nuk don që të pendohet për atë mëkatit, ose nuk don që ta lën atë mëkat ose atë vepër të pamoralshme, për ata Allahu subhanahu wa taala masandej e lën që të shfaqet ajo vepër. E kemë rastin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregon rastin e Musa alaihi wasallam kur Musa alaihi wasallam tuboi popullin e tij për të lutë Zotin për të sjellë breqet. Derisa gjatë lutjes së Zotit nuk i sjell breqet, edhe Musa alaihi wasallam siç dihet se ka qenë komunikator drejt për së drejti me Zotin. Edhe i thot Zotit: "O Zot, pse nuk përgjigjesh lutjes?" Të lutemi, në më thëmë me poplin tim dhe unë, pse nuk përgjigjesh? Edhe Zotit i thot se në mesin e juaj është një person që më bën më katë që 14 vite. Edhe Musa alaihi salam i thot: "O njerëz, në mesin tonë është një më katar. Edhe ka që 14 vite i bën më katë Zotit. Të largohet prej neve që Zotit në sjellë breqet, mos jeta i shkaktari i pengesës breqetit, në mesin tonë, shkaku i tij." Edhe ai personi që ishte i mëkatuar, thot shikon për rreth, asnjë nuk quhet edhe del prej grupit. Edhe në atë moment e ndin vetën ngushtë, se nëse del prej grupit, do të shfaqet mëkati i tij që ishte mëkatar, që 14 vite i kishte bërë Zotit mëkat, edhe pendohet në atë moment. Ama sinqerisht pendohet edhe le mëkatin. Edhe Zoti sjell breqetin. Musa alaihi salam, pasi që Zoti sjell breqet, e pyet Zotin: "O Zot, pse sjell breqetin pa u larguar mëkatari?" Zoti thot Musa alaihi salam: "Ai u pendua për mëkatit. U pendua për mëkatit, edhe ja fala mëkatin, edhe e meritua të ndihmën time ose breqetin tim." Atër Musa alaihi salam e pyet Zotin, i thot: "Kjo shumë e rëndësishme." E pyet: "O Zot," i thot, "më tregu kush ishte?" Se ishte kurioz me ditë kush ishte ai person që jo që ta dije se kush i kishte bërë mëkat Zotit, po ta shohë një njeri të penduar. Ai ishte dëshira e Musa alaihi salam. Allahu ja kthej, i thot: "Unë 14 vite nuk e shfaqe mëkatin si mëkatar. E si që shfaqi kur ai është i penduar tash?" Edhe Zoti nuk ja ka treguar Musa alaihi salam personin që ka bërë mëkat Zotit. Omeri radiallahu anhu, si shembull prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e përmend. Omeri radiallahu anhu ja kanë çuar një hajn, ka vjedh dikun diçka, edhe ja kanë çuar se e kanë zonë duke vjedh. Edhe Omeri i thot atij hajnit: "Jam i bindur se ti ke vjedh 33 herë më herët, kjo është hera 34. I thot Omerit hajni: "Po si e dite? Është vërtet se i kum një hajnijat të mija. Si e dite që unë 34 herë kam vjedh? Kjo është 34-ta herë?" Omeri thot: "Kam një bindje në shpirt se Allahu robi ti 33 herë jam mbulon të metën. Mas 33 herëve i është faqë mas ndër herën e 34. Mi për thëmë prapë se njërë ju edhe mundet edhe ma bo ma te për edhe 50 herë edhe 100 herë më kate. Mirë për Zoti jam bullon edhe mendoj që urësia Zotit është që Zoti e pritë të robin të risat pëndohet. Deri sa shëf se gjatë jetë sa një ditë kam u pëndu, unë mendoj se Allahu jam bullon të metën edhe teri në pëndim edhe pas pëndimit." Po, hoxha, sa është e rëndësishme në islam t'ja mbulojnë të metat njëri tjetrit? Po, shumë e rëndësishme që t'ja mbulojnë njerëzit
njëri tjetrit, pa mërë pasisht se është mete një besimdarit, një muslimanit, një njeriu të devoqëm, ose një njeriu të devijuar, ose një njeriu e i cili nuk është musliman, është mirë që t'i mbulohen. Mm-hmm. Por si se këto jënë privatësi që edhe nëse e nuk e këshimi nga kandi fetar që është e vlefshme, mm-hmm. po duhet të kuptim se edhe nga kandi njërzor është e vlefshme. Oh. Por arsirë se i ruhet privatësia, i ruhet interesit, i ruhet interesi familjari, i ruhet autoriteti, i ruhet interesi i shoqërijës, e më përgjësi. E kështu që në kemë një histori që këto historit në bëjnë me kuptu se pa tjetër në duhet që t'ja mbulojmë të metat njën i qetrin, më stilojmë që t'i shfaqen të metat të kënjërzit, t'i shfaqim për arsi se Allahu nuk e don një vepër të tillë. Allahu e don mbulesën, Allahu e don mbulimin e turpit, Allahu e don që fitnja mos zbulohet të jetë e fshehur, të jetë e mbuluar, dhe më tënë këtë Allahu e don. Kemë raste prej të parëve tonë, mm-hmm. sikur se ka ndodhë në kohën e Omerit radiallahu anhu, kur një gjallë të ri e kanë gjetë masakruar në rrugë. Mm-hmm. Edhe mas nuk është gjetë vrasje e ati gjallë të ri, mm-hmm. mas në muajve, në të njëtin vend, okay. Gjejnë edhe një fëmi. Mm-hmm. Edhe ai fëmi i lindur jetim, se e kanë qitë në rrugë, edhe e marin edhe vesin, kush për e merë më kujdes, një prej grave të shokit për nga mirë, se lëllali se më pranon që ta merë, mm-hmm. të kujdesit për atë fëmijë, dhe derisa duke u kujdes për atë fëmijën, vinë gra që të i binë tesha, mm-hmm. edhe të i binë ushim fëmijës, për asë jese, kjo është një gjë e mirë, që ta marë mi simsim, për asë jese nëse shof mi kandin e sahabijateve, mm-hmm. bashkëshorteve të shokut për nga meri sallallahu alaihi wasallam që kanë jetu në atë kohë, grave, mm-hmm. Kanë ditë vlerën e jetimit. Kanë shku gjdo ditë e kanë vizitu 10 gra atë jetimin edhe i kanë qu ushqim, i kanë qu tesha. Kjo jep me kuptu se sa e kanë kuptu vlerën e një jetimit. Edhe deri sa Omeri i thot asaj që e ka marrë për kujdesi, i thot këshire për i grave kush po vjen edhe po e rrok, po e shtrëngon më shumë që ta gjeje nonën e fëmijës. Mm-hmm. Don që ta zbulon si rast për të mbulon kërimin ose ta rregullon se pse ka arterit te krimi i atij djalit, po. Se Omeri dishon se ai fëmijë është i atij personi që është i masakruar, edhe mm-hmm. ai fëmijë është i një gruas që ka mundësi ajo grua ka masakruar për shkak se ai e ka dhunuar apo e kështu me radhë. Derisa Omeri radhiyallahu anhu e kupton se ajo gruaja i thot vjen një gru, një shërptore, e lip fëmijën për të kujdes për atë fëmijën, te shtëpia, pak edhe me kthi prap te ajo që ka marrë për kujdesi. Mm-hmm. Derisa Omeri shkon te ajo gruaja në shtëpi dhe hin, edhe e kërcënon atë gruën që ta zbulon se ku është problemi. Mm-hmm. Derisa ajo i tregon se ai djalë i ri e kishte dhunuar, edhe ajo kishte mbetë shtatzon, edhe kja e kishte mbyt atë djalin e ri, por arsye se kishte dhunuar, edhe fëmijën e ka qitë në vendin ku e ka qitë, domethënë masakrën atë djalit të ri, për shka vetëm për t'i tregu se kjo është vepër, domethënë që mu ka bëu pa drejt mu, se vetëm mm-hmm. unë e kumbo, edhe Omeri radhiyallahu anhu ja ka mm-hmm. falë edhe fjalët e fundit kanë qenë për këtë grua. Ka thonë, Allahu të mbuloft këtë të metë të cilën të kanë dosë, po. Mm-hmm. E kështu që, si pas këti rastit, jafmi me kuptu se Omeri radhiyallahu anhu, edhe pse një grua, shemull, ka vënë një masakër. Mm-hmm. Mirë po, Omeri e ka kuptu se me të vërtet ka të drejt. Ka të drejt, ose ka pas të drejt, edhe ja ka falë në të momente asaj gruis, edhe i ka thonë, Zotit të mbuloft këtë, edhe nuk ka marrë ndo një hapë tilë për të ekzekutu diçka, domethënë ndaj asaj femrës. E kështu që japmi një mesazh, domethënë me gjitha këto ngjarje të cilat po domethënë po i përmendmi, japmi një mesazh se me të vërtetë është e shejtë me ambulunjen i qetrit metat, sado që të jetë e vogël, ndoshta edhe nëse është më e madhe, vetëm nëse e shohmi se me të vërtetë ai person pendohet për mëkatin. Ose mbulimi i mangësive tona ndikon në ruajtjen e imazhit tonë tek të tjerët. Sigurisht mbulesa e të metave mm-hmm. ndaj njëri qetrit është shumë e rëndësishme, por arsye se
e jarun njën i qetrit privatsin, jarun njën i qetrit imazhin, ose jarun njën i qetrit e respektin të sinin e ka, ose autoritetin, edhe nëse na jazbulojmë metet, ka mundësi që i të bëjmë një shtrëgullim, ja bëjmë një shtrëgullim ati personit, sa që mundemi që të aqojmë të rritë një vepër që aji mundet me bo një krim ose një mëkat ose një vepër matë shumë dumë ose matë madhe se sa aja që e ka bo, për arsi se njeri ju është indjeshëm edhe na nuk duhet që të luj me ndjenjët e njeri ju. Pse, se nëse e shef se me të vërtet është i prekt ose është i penduar për atë të sinën e ka bo, atër në të mundomi që maksimum të qarrujmë atë, për arsi se është o shumë e rëndësi për të qarrujt që mësë ma artë rite që regullimi jetës ti, ose e prishja jetës ti, se ndodhë ndo njëherë, shemull, nëse dikush i azmullon një të metë dikujt, ndodhë deri të ndarje me zburit edhe kryes, ndodhë deri të anashkalimi komplet familjes, ose komplet familje distancon për i ti, largot për i shëqiris, ndështë edhe shpëngullit për vendit, endim vetën keq, ka ndodhë dhe iksik se rase që edhe kanë përfundua dhe në litarë edhe në vendvrasje. Për ata o shumë e rëndësi për arsije se në këse raste nëse ti u azbulon të metën dikujt, atër ka mundësi që ti të logaritësh se e ki bërë një mëkat matë më sësaj, për arsije se e ki qu një rion të ri të vrasje, dheri sa Allahu subhanu tala u a ka mbulu të metën, atër në atë jambulojmë edhe të jarrujmë privacinë edhe interesin një tjetërit. O, cili është shpërblimi atyre që jambulojnë të metat të tjerëve? Shpërblime ka të maja. Në më thënë, Allahu subhanu tala ka përgadit shpërblime edhe në këtë botë edhe në botën tjetër për atët të cilët jam mbulojnë të metat një një qetrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush jam mbulon një të metë vllaut ti, besimtar musliman, në këtë botë, Allahu du t'jam mbulon ati një të metë edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Në më thënë, le që në këtë botë du të mbulon të metët e njerëzve. Në më thënë, kjo është interesi joni, por asi se nuk ka njeri i cili nuk është me të metët. Gjithë njerëzit jënë me të metët, gjithë njerëzit jënë mëkatarë. Se është garantë se për nga mirë se lëllalli se më që ka thonë gjdo biri ademit është mëkatarë, po mëkatari ma i mirë është a i cili është penduar për mëkatit. Po, ta dim se është edhe në interesin tonë, derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush jambulon të metët një vllau të vet, Allahu do të jambulon ati edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Pse edhe në botën tjetër, jo vetëm këtë botë? Kjo jep me kuptu se shpërblimi është më i madh ti nëse jambulon të metët ndikujt, Allahu ka me të shpërbliti më shumë se sa ti që po shpërblim vllaun tonë, që po jambulon të metën. Në më të në Allahu ti po të jambulon të metën, plus në këtë botë edhe në botën tjetër. Në botën tjetër, normal që mas shumë të ndoshta, nëse kena nevojnë në këtë botë me nëmbullu të metat tona, në botën tjetër, jem më të nevojshme me nëmbullu të metat, Allah. Pse? Se për arsijë se ne dim që i kemë në kraun e gjadhe, në kraun e majtë, nga një melajke e cila në shkruun veprat e mira dhe veprat e këshia, në kraun e gjadhe, veprat e mira, në kraun e majtë, veprat e këshia. Edhe në ditën e gjikimit ka mu të shfaqe, jo. Kimo vetë, dhe më thëmë, për gjdo vepër shka ki bo. Dhe më thëmë, ki vepëra që ti zdo në hiqëm, dhe më thëmë, veç ti i din, edhe zoti. E dhe tash, derisa veç ti edhe zoti i din, nëse ti nuk ja ki mbulu të metët vlau të ndo, ose ja ki zbulun këtë botë, zoti ti zbulun botën tjetër edhe ti, edhe të metat të cilat që vetëm ti din edhe Allahu. Edhe kjo është edhe ma ngusht, edhe është ma eronë, kur ta kuptojsh nëse se ti ka vepër që kërkushi nuk e din veç ti edhe Allahu, edhe është shumë eronë që dikush me marvesh, në ditën e gjikimit dush me kuptu se nëse Allahu ka me të shfaqë, ka mu të ledzu libri, edhe ka mu të ledzu krejtësi e ke bu më katin. Atër nëse ti donë që Allahu subhanu tala me i thonë me lajkeve, se ti i ke mbulu të metat e vlezëve tua, në këtë botë, Zotit i ka mbulun këtë botë, për dhe në botën tjetër t'i mbulun, Zotit i thot me lajke vesh shfletonja. Shfletonja, teri sa të mreje, teri të korja e libri që t'u kanë përfundu veprat e tuja, kjo është një gëzim i madhë për në këtë botë. Për është shka na mos t'a lipni ose mos t'a shpresojmë një gëzim të tjilë. Po, cili është në dëshkimi atyre që i përhapin mëkatet e tyre dhe të tjerëve? Allahu subhanahu wa taala edhe në Kur'an i denon këto personat të cilët me të vërtet i shkojnë për mazë.
të metave e të njerëzve dhe dojnë që të zvolojnë. Allahu subhanahu wa taala ka thonë, mos i shkoni për mas të metave të njerëzve për të zvoluar ata, për asirë se për juve ka një dënim të dhimshëm. Allahu subhanahu wa taala thotë me një ajet tjetër, ata të cilët dojnë që të shpërndahet e keqe tek besimtarët, të dinë se ata kanë me pas një ndëshkim të dhimshëm edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër dhe kanë me qenë të mallkuar. Edhe kjo mund të mu llogarit një e shpërndamë e keqe, për arsye se ti nëse e shpërndan të keqen e dikujt në këtë botë ose ja zbulon të metën e dikujt në këtë botë, edhe ajo është vepër e keqe. Ti le që po e shkatron një njerëj, le që po e shkatron një familje, le që po e ul, domethënë autoritetin një personit, po ti po fillon që të shpërndat edhe keqe për arsye të gjithë njerëzit ata të cilët kanë qenë në shkallën ose në gradën e atij personit që ka qenë me autoritet. Edhe njerëzit masandaj kur e marrin vesh se ai e ka bën një tmet ose e ka bën një të keqe, atë njerëzit kanë mundësi qindra njerëz ose mira njerëz me thonë, "Oh, mos i haj po bëj këtë vepër ose pas ka bëu këtë vepër." Ata fillojnë që ta bëjnë të gjithë njerëzit se thonë, "Mos i haj e gjen ka mëkatar, pse edhe na mos jemi mëkatar." E kështu me radhë, kjo jep me kuptu se ti me të vërtet po shpërndan të keqen nëpër tokë. Për ata ka më pas edhe ndëshkim në këtë botë për ata njerëz, po edhe në botën tjetër, po edhe do të jetë i mallkuar prej anës Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush je zbulon meta të vllahut vet, Allahu do ta turpron nëse është edhe në mesin e katër mureve. Edhe në mesin e katër mureve, ti je izoluar, i mbyllur, Allahu do të turproj edhe në mesin e katër mureve. Për ata kjo është shumë e rëndësishme se e gjithë i takon dorën e Zotit. Edhe mbulimi i tmetave, domethënë edhe zbulimi i tmetave. Por ata na mundohemi së më shumë që të mbulojmë tmetat për arsye se Allahu subhanahu wa taala më shumë e don që të mbulohet tmeta e rrove të tij sesa që të zbulohet. Hoxh, pse zakonisht njerëzit janë të prirur ta sulmojnë njëri tjetrin në sekretet e tyre, në tmetat e tyre të fshehta? Njerëzit janë të prirur më së pari për kritik. Domethënë kanë shumë apetit, thojmë, për kritik. Edhe më tepër kanë apetit kur shohin mëkatet e tjerëve, që të flasin për mëkatet e tjerëve. Edhe më shumë kanë apetit kur e shohin se ai mëkatar është konkurent i tij. Për ata Allahu e ka vlerësuar një vepër të tillë, është që shumë e shejt, shumë e shejt që njeriu t'i mbulon të metën e tij. Edhe nëse i shfaloset apo i zbulohet një met një besimtarit, Allahu e don që ti mbulohet për njerëzve të mirë. Ti mbulohet, domethënë edhe nëse fillon ti shpërndahet, njerëzit e mirë është mirë që të flasin për atë personin, edhe thonë se jo, ka mundsi po ja ngjesin, nuk është e vërtet. Mundohen që t'ja mbulojnë atina. Po tregoj një rast, domethënë që njerëzit kur i marrin këto raste dhe i analizojnë, shofin sa është islami human, sa kanë qenë dietarët e islam human, maherët, për t'ja mbulu të metat një një qetrit. Lejt ibn Saadi, ka qenë prej dietarëve të Egjiptit, prej dietarëve, fukahave dhe mushtehideve të Egjiptit, në më thënë historie njëf, në më thënë shkallën e Buhanifës, Imam Malikut, Lejt ibn Saadi. Lejt ibn Saadi duke e bëredh në përrukt e qitetit, në më thënë të Egjiptit, e të Kairos, derisa e shef një polic e ka rrok një hajn për krau edhe ngre për ta çu për ta gjiku tek shteti, se e ka po duke vjedh më. Derisa Lejt ibn Saadi i thot se ai tërheqet hajni, vjellsi tërheqet, dhe Lejt ibn Saadi i thot policit, pse ti po e tërheq këtë person? Lejt ibn Saadi i thot polici, e pa ashtu vjedh. Hajni përbetohet në Zotin. E thot, pasha Zotin nuk kam vjedh. Edhe Lejt ibn Saadi ia ngre hajnin policit prej dorës dhe i thot, besoj bejes së ti, mos i beso syve të tu. Edhe e liron prej policit. E policit thot, unë kom e paraqin gjikat, nëse e paraqin gjikat, unë du të ambrojnë gjikat. Derisa kje hajni është shpenduar. Ka fillu që të botë në zanë si hoqës, ka mësu prej dituris hoqës sa që është bo prej njerëzve që ka thirë në islam, edhe hoqëa ka bo edhe dhondër të vetin. Më thënë, shqyqo si ka ndryshu gjendja një hoqës në moment tek një person i cili ndosht edhe a i ka qenë hajnë edhe ose ka vjellë mirë, po për të indimu që njeri u të largohet nga keqa, formën të cilin e ka përdor hoqëa, në më thënë ka qenë erneke dhe model për neve që të indimu njëzën këtë formë.
Hoç ku qëndron dallimi atyre personave të cilët e kryen të njëjtin mëkat, njëri e fshekur se tjetri e përhap atë. Si gjykohet kjo me Islam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, i gjithë umeti im do të falet, përveç se ata të cilët i bëjnë mëkatet edhe i shfaqin ato haptas, edhe krenon me ato mëkate. Hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, Allahu e falë robin e ti, ose robi është në faljen e Allahu deri sa ai nuk e bën mëkatin haptas, ose nuk krenot me mëkatin të cilin është duke, duke bërë. E kështu që njeriu duhet të pas kujdes të çështja e mëkatit. Nëse e bën mëkatin edhe fshehtas, duhet me ditë se është shumë lehtë për t'u falë prej anës Allahu subhanahu wa taala, se deri sa ai mëkatin e ka fshehtas, Allahu subhanahu wa taala një ditë t'i jep mundësinë për t'u penduar ose për ta falë mëkatin të cilin se Allahu na din të ardhmen. Allahu e din se një ditë kam i ardhë dita që ai ka më pendu, për ata Allahu subhanahu wa taala nuk ja zbulon, edhe a di që do të kërkojë falje tek Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala do t'ja falet mëkatin derisa ai nuk e ka shfaq. Por personat të cilët e bojnë haptas mëkatin, për këta garancë ka nga Allahu edhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk ja fal. Ne e dim se ka disa mëkate që njerëzit i bojnë edhe i shfaqin haptas ato. Për shembull, sikurse mëkati i agjërimit që na vesh në muajin e shejtë Ramazanit, që njerëzit nuk agjërojnë, leqë nuk agjërojnë, po edhe shfaqin mos agjërimin haptas. Mos agjërimi është mëkat i madh. Nëse ti edhe shfaq mos agjërimin tek njerëzit që të shohin, edhe atëherë nuk falesh prej anës Allahu subhanahu wa taala, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ai i cili bën mëkatin edhe e çet haptas nuk falet. Mirë po, disa njerëz e bojnë nga natyra e tyre duke dashur më bëhet sinqesh para tjerëve, duke thonë ai po më zonë nuk po agjëroj. Atëherë mos i Zoti po më shoh që s'po agjëroj, po të më shohin krejt. Kë nuk bën, derisa ja ka bërë pyetjen një hoxhës, hoxh po unë mos e pasi që e ka pa hoqë duke pirë duhon ose duke ngron gjenditës, e i ka thonë, pse po hanë, pse s'pa gjëron, pse s'pa ku më shehu, haj në shpiton dhe ose pi duhon në shpiton dhe, pse po shfaqës haptas, a i thëtë, po hoqë më zi, po më shef zotit, të më shofin krejt, e hoqë a ja bon një pyqe, mirë thëtë, ti ki intimitet me gruin gjatë natës, po, thot, po mirë, më zitë shef zoti gjatë natës, po dalë në rrugë bën me gruin, që ashtu, sikur që bën me gruin mërenda, thot, që qofin të gjithë, ajo a shumë vjen marë, atë, thot, ka disa gjëra që njeriu, nëse i bën më sheftas, është marë më doke dhe jashtë, dhe më thënë është mëkat edhe maj madhë më doke jashtë, nëse ti e bën një mëkat në veti, atër rruj që më staboish atë mëkat edhe jashtë, që më starish atë që më smu farë për janës Allah, së më në udalë. Po që njeri u sa është falënderuas ndaj Zotit për të meta që ja kam bëlluar, dhe a duhet të mjaftohet vetëm me faleminderim, apo duhet të bëj pendim të sinqert? Njeri u duhet gjithëherë me qenë falënderuas ndaj Allahu, që Allahu ja mbulon të metat, edhe gjithëherë duhet të ketë lutje tek Allahu duke thënë, o Zot, ti je setar, ti je mbulusi të metave, më mbulo të metat mia. Për arsye se thëmë që Allahu ka emrat bukur edhe duhet ta lutemi Allahun me emrat e ti të bukur. Kur don që Allahu të na mbulon të metat, na duhet ta lutemi, o Allah, ti je mbulusi të metave, ti je falës, ti je mëshirues, na mbulo të metat tona, edhe na fal prej mëkateve dhe edhe na fal edhe na mëshiro. Edhe vazhdimisht nëse lutemi që Allahu të na mbulon të metat tona, edhe nëse na kena të meta, nuk duhet që të stopojmë çast, domethënë që Allahu po na mbulon edhe na ta shfrytëzojmë mirësinë e Allahut ose atë gjërsinë e Allahut që Allahu po na lës, po na shfaq. Jo, gjithherë duhet pendohemi, gjithherë duhet të kemi turp, gjithherë kemi frikë që mos po na zbulohet ose mos po zbulojmë ose që të pendohemi edhe për mëkatet të cilat kena bëu. Mirë po, njeriu kur pendohet për mëkateve, Allahu ia fal mëkatin, edhe njëkohësisht Allahu subhanahu wa taala e shtin që të largohet më letë prej të metës ose prej marës ose prej mëkatit të cilin e ka bo, nëse pendimi ti është i sinqert. Atër e ke mundësin pasi që jena në këtë muaj, falje është muaj i faljes, është muaj i pranimit faljes, dhe njeri u shumë më letë ka mundësi që të largohet prej mëkatit, atër është mirë që të mundomi që të largohemi sa më shumë edhe të kërkojmë faljen këtë muaj, që Allah u të na falje dhe të na largon, të na pastron edhe të na ndryshon jetën tonë, që e kemi jetën e ligë në jetë të mirë të shëndoshë.
E lusim Allahun subhanahu wa taala që Allah na pranon këtë muaj. Faleminderit Hoxha që ndatë kohë për shikuesit tanë. S'kam përse, faleminderit për juve që na morët pjesë në këtë emision bashkë që t'i shfaqim këto dukuri që janë shumë me rëndësi që njeriu t'i ketë në jetë. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të emisionit të sonte. Ju faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim.